Quindi ciao, come siamo in Amazon TV? Ognuno Amazon? Ognuno Vice? Ognuno Albini? Adesso è Alex, nel video Twitter, vi sposta bene nel video. Ma scarone, mi vuoi subscribe channel per un po' piese? Ma siamo lì. Allora, follow on Instagram, Hamza BTC Face, Hamza Underline Maps TV, Uwez Underline BTC Stat. Io ho ricevuto nel video Twitter con a te. Që atë e bajt zoom gjatë editimit është shishe. Edhe keni po shumë herë këtë lloj challenge-in. Këtë lloj challenge-in apo di YouTube-in atje, po dhe të unë shumë herë këmë bo. Kena me rrugë me top prej një distancët të lartë. Këtë që kena me bo, kompania, ku shë i parë? Ose e kompania. Dola. Përzi pomoç. Përzi pomoç. Përzi pomoç. Përzi pomoç. Ki parë, ki dit, unë i trej më fësa më le, kina shku si pas më nësis për më të vorit. Shte që më fësa më le, shijemi pas pak. Oke, më fësa më le, unë i këtime videon, u vejgja i parë, e dhe shishë, o që ati, jenë të pa. Oke, më fësa më le, shuti e më parë, për këtë challenge ta bombardoj këtë. Hajde vajtë. Hajde Albin. Për ndryshë ki ushtronë futbol, më sa më le, ka gjosa matë më loja me na fitu që alë njën. A kina me rëllë dikura, ma ku nuk e di. Vajzup. Këtë ju më fësallë me të majtën. Pro. Oke, më fësallë me lejë i 4 të shqutë për uvejgjë e roki. Qësa uvejgjë dhe 2 dutë për me fitu që lejnëgjët. Kërta më lej edhe të jam e papu që ka më në me fitu këtë loj dhe me bërë nëja jam. Kik. Ashtu që lej sik përta mejre. Oke, më fëta më lej. Staj unë jam, zdinë të më shumë. Dina të dhe shumë me rrallë, vesh e di që një me një, këta jenë të garu, unë për momentë jenë të hukë. Ha me shkot, këtë jam bata. Pa nuk shifë shtikë. Nejma. Këtë tri ka të putë më lejra, vejde. Hajde. Shkut shumë. Shkut shumë. Yes! Ja me një family, shifrat të bëra zonë. Shkojna për trok me në dytë. Ok, më fësa më dhe që ta jenë të garu 2 pektive
kush e merr vlerën e parë, se mund duhet edhe 2. A më merr oksitaj edhe 1. Për se me fitonë. Se ku shof fitu si ki edhe pse u shtrof futbol u vej dhe ka të të mëllot ma mirë se ki edhe pse u shtrof pilivar që që më shem u le a do me në bëna i të ovi më shem shimi pas pak kuj kam qejna shimi pas pak me dërimin unë jam fitu se edhe këto janë hudar edhe dënimi është hudar o ku e gjejtë për bashket dënë Ajde, Arvin, se në do këtë da ka këpu. Oke, më sojë më li, ka një thëllë hudër e kina se cili prej humë sa dhe. Unë më të mo. Se ti më sojë më li, a me më zhe kapilësi që kemë video? Jo, njerë të ka. Jo, një, dhe tre. E, e, nga, ke! Në, jo, ke. Ke! Ke një nga. A, jo vëjtë dhëtë me imi lo dhëndë. Qa po kej, ha? Qo dit përja? Së përni me buhaj? Po qenë, dit përja. Po qenë, qo dit përja, hej. Oke, mos të më le, ma me me që ka për qitë kjo video. Mos haroni me po like, subscribe. Like, share, subscribe. A dhe shemi në video, qitë tërë. Peace out.